Ka nisur sot kampionati kombëtar i futsalës dhe vllaznia deputuese që rikthehet në konkurrim pas një periudhe pauze ka regjisuar fitore që në javën e parë të kampionatit. Ndonse përball ka patur ekipin finalist të sezonit të kaluar, Diamant të Durrësit, skuadra shkodrane e drejtuar nga trajneri Bujar Celufaj, ka bërë një prezantim të shkëlqyer duke fituar të gjithë ndeshjen me rezultatin 7-5. 3 nga 7 golat për ekipin e vllaznis janë shënuar nga Ermir Lera, 2 nga Fation Kiri, si dhe nga 1 Senad Lekaj dhe Elvin Laçaj. Pas ndeshjes, trajneri vllaznis Bujar Celufaj është prejur i kënaqur nga loja e skuadrës së tij, ndërkohë që ka premtuar se vllaznia do të jetë një nga pretendentët për trofe të këtij sezoni. Tan drejtën ekipi umdal pak si vonë se nga me u morë vendimi në fund, domethënë se do të marrin pjesë këtë kampionat, po megjithatë jena shumë kënaqur me këtë start, normal që mendojmë se ndeshjet e tjera do të Allë sportistat njihen më mirë me njëri tjetrin se nuk me thon drejtë nuk kanë luajt as kanë bërë stërvitje as gjë, vetëm një sezon stërvitore kanë bërë. Mendoj se nëshën tjetër kanë më njohë më mirë njëri tjetrin edhe normal edhe lojën. Un sot kam pas mungesa edhe disa mungesa begi të cilësor, po gjë atë nëshën tjetër do të shohim. Unë jam i kënaqur shumë me ekipin se tregunin shpirt goret, edhe Ate si sakrifikunin e fit morën, dhe më tonë, sakrificën e është përbjë. Nga nga tjetër, kapiteni i ekipit kundërshtar, Guido Trepshi, theksoi se Diamant ka ardhur për fitore, por gjeti në Shkodër një vllaznji të përgatitur, madje duke e konsideruar rivale të denjë për titull. Ishte një ndeshje e bukur, ishte ndeshje e parë e kampionatit, ne vinim nga një fazë e gjatë për këtë orë të temi, vllaznja kishte një ekip shumë të mirë, u luftu shumë. Gjithmonë Shkodër boni ishte të forta, se pasi dihet që Shkodra është një ndër qytetet më sportdashës në Shqipëri dhe prodhon gjithmonë futboll të bukur. Jemi mërzit pak për rezultatin, sepse ishim përgatit për fitore dhe ishim përgatit që gjithë javën që do luftonin për të marrë këto 3 pikët sot. Futbolli kështu e ka, shohim të kurorim javën të vazhdim. Është një lajm shumë i mirë për gjithë ne, që Vllaznia ka ekip futbolli, pasi ju thash edhe herë që dihet botërisht që Vllaznia është Shkodra është një qytet që jep tonin futbollit shqiptar, ka vite. Dhe është një lajm shumë i mirë. Patjetër që rrit edhe konkurrencën, pasi shtohet një ekip me cilësi dhe i fortë për luftën për titull. Ndeshjen e javës së dytë, vllaznia futsal do ta luajë në transfert.